Zëdhënësi i Bashkimit Evropian Peter Stano sot në një konferencë për mediat ka folur për takimin e dieshëm të nivelit të lartë Kosovë-Serbia, i tha se takimi nuk dha rezultat për shkak se palët nuk janë të gatshme të kapërcejnë dallimet e tyre dhe shtoi se Bashkimi Evropian nuk mund të sjellë sukses nëse palët nuk duan. Më lejoni t'ju kujtoj diçka se Bashkimi Evropian nuk është palë në këtë dialog. Palë në dialog janë Kosova dhe Serbia. Bashkimi Evropian është lehtësues, bazuar në dëshirat e shprehura nga të dyja palët dhe miratuar nga i gjithë Bashkimi Evropian. Ne po lehtësojmë që si Kosova ashtu edhe Serbia të kapërcejnë dallimet e tyre, por ne nuk do të jemi të suksesshëm kurrë nëse këto dy vende refuzojnë që të shkojnë në rrugën e kompromisit. Stano tha se situata pas takimit të dieshëm është serioze, ndërsa shtoi se emisari Miroslav Lajça ka nisur informimin e shteteve anëtare për të cilat tha se janë ato që do të marrin vendimin çka do të jetë, do të sjell pra pas takimit të dieshëm. Stano tha gjithashtu se Unioni mund të arrijë ajsa palët janë të përgatitura që të pranojnë derisa foli edhe për pasojat e mospasjes së rezultateve nga takimet në Bruxelles për Kosovën dhe për Serbinë. Përveç se përsëriti atë që tha dhe Borrell dje në konferencë, Kosova dhe Serbia po rrezikojnë që të mbesin prapa nga rajoni në rrugën e antarësimit në Bashkimin Evropian.